Historia e zgjedhive në Shqipëri është një histori të ronditëse. Por ajo që unë kam vënë në re, asë një herë në zgjedhjet që vire ata që e të të rezultatin, ose në termi poplorë vjedhin rezultatin, nuk e vjedhin dy herë në të njëtën mënyrë. Shka tërgonë, që këtu në vënd që të përmisohen elementet e demokracisë, këtu përmisohet teknologjia e vjedhjes votës dhe me kalim koz, në kohës, në rrasë dikur rëmbeshin kutia dhe numroshin rrugës, nga eksperienca e viteve 90 në e viteve 2000, sot s'ka nevojë. Sot është teknologjia e tilë që pra është një lojë është një lojë kulture e impresionizmit. Presigjatorët vërtet dhe të të regojnë që kjo është rezultati, dhe në fakt, rezultati është tjetër gjë, është një rezultati i trukuar. Pra, unë nuk e dhe gjishin të kasë kush, dhe në këtë rast të pavarësisht se kush është arkitekti që bën vjedhjet e radhës, kjo është pa një produkt i të gjithë politikës. Unë shikoj politikanë të opozitës që edhe në ditët e sotme që ne flasim nuk janë detyr. Kur them nuk janë detyr, nuk janë atje ku ata, kanë marrë votën për të përfejsuar. Nuk janë. Përfëtëroni pastaj ato strukturat të, të shkatruar, të denaturuar, të pa motivuar, që do të afrojnë ato? Pra, gjithmonë, kur shkojnë për studi televizive, them, pse duhet të mbiel unë? një klim pesimizmi, se duke si kur i influencoj shiko që të japë të shtoj pesimizmi i ka njerëzit. Në fund fare, këtu është historia e vendosis diagnozës, duhet jesh real, duhet jesh i vërtet. Nuk mund të mbulohet një smundje, duke thonë të smurë i shiko se nuk e gjë. Jo, është një smurë rëndë, ma dje në termate siglës, Dhe të sa që unë ta kam thënë në këtë studi, është një sigër dhe një histori që duhet të shivohet, është një smur terminal, nuk ka shanse, do të degjënëri dhe i qelisë. Po të qelis. kishin gjenë njërës me ka personalitet, njërës që i atribojnë vetës që kanë një influencë të madhe të kënjërzit, se detyronë të kapën mbas një sigle, as një simboli. Ajo është nuk nuk është më ndër ratyra, jo. Ndër ratyra është konsumor, të ka jo sigur, të ka i simbol, ka që në ndëra e mira, e mira njështë. Dhe ku janë dhe sot? Një pjesë është lërguar, një pjesë e kanë linëshuar, një pjesë nuk është fare e konsideruar, është jashtë. Në ka filluar një betej, meskine, një disë njëzve që nuk kofrojnë asë një loj shpreze. Dhe kjo është arsua pëse Edi Rama sot ka të gjithë komoditetin që në kulmin e kriza e të mëdha, aje është shumë komod. Pra, edhe ka faj, edhe s'ka faj. Në rrasë e ke një kundërshtar fare të dobet, edhe njerë po t'i këthe në futbolit, tre luon me ekip në dytë. Që që janë paralelet cilat funksionojnë shumë politikë.